Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Bonus për punojësit e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Rreth 28.700 denar do të marrin të gjithë ata që kanë kryer mbi 150 orë pune jashtë orare gjatë vitit 2021. Rreth 188 milion denar janë siguruar në buxhet për këto shpërblime. Deri më sot, përfshir bonusin për pagën për vitin 2021, janë paguar 5 paga shtesë në një vlerë për rreth 9 milion euro. Fatmir bytyshi premton rritje të pagave në sektorin publik. Ndryshimi vjen si pasojë rritjes së pagës minimale. Zëvendës kryeministri Maqedonisë Severiu tha se pas rritjes së pagës minimale do të ketë harmonizim të gjitha pagave të tjera në përputhje me afatet ligjore. Ne thamë po, do të ketë një pagë minimale prej 18.000 denar, sepse është e drejtë dhe solidare dhe si shoqëri solidare duhet ta bëjmë dhe të gjithë. Jemi pajtuar që kur të përfundojë paga minimale, do të respektojmë nenin 8 që do të jetë harmonizim dhe duhet të jemi të qëndrueshëm në zbatimin e ligjit për të gjithë. Nën kryetari i LSDM-s Bytyçi tha se qeveria po ndërmerr hapa për ballafaqimin me krizën përmes pakos së masave me vlerë prej rreth 400 milion euro, prej të cilave 90 milion euro janë ndihmë për qytetarët dhe 310 milion për ekonominë. Fillon shpërndarje pensioneve të muajit mars deri në 11.000 denar. Siç informojnë nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, më shumë se 330.000 pensionist do të marrin 1.000 denar shtesë me pagesën e pensionit të marsit përmes ndihmës financiare direkte, e cila do të paguhet në muajt prill dhe maj. Pensionet do të paguhen përpara dhe të shtrira në kohë në mënyrë që të mundësohet mbrojtja e pensionistëve në kushte rreziku nga COVID-19. Marrja e pensioneve që nuk përdorin kartela do të realizohet në 4 grupe sipas vlerës pensionit. Për ato deri në 11.000 denar, pagesa do të bëhet më 29 mars, deri në 14.000 denar, pagesa do të bëhet më 30 mars, deri më 18.000 denar 31 mars dhe mbi 18.000 denar më 1 prill. Pensionistët që përdorin llogari në bank mundi të rreqin pensionet nga data 29 mars. Rritet çmimi i naftës në Maqedoninë e Veriut. Komisioni Rregullator i Energjetikës dhe i Shërbimit të Ujit miratoi rritjen e çmimeve të shitjes me pakisë të derivateve të naftës mesatarisht me 2.22%. Çmimet e shitjes me pakisë të benzinës Euro Super BS 95 dhe Euro Super BS 98 dhe të naftës Euro Diesel rriten me 1.5 denar për liter. Rritje pëson dhe çmimi i shitjes me pakicë i vajt ekstra të lehtë për familjar dhe i mazutit. Cilësia e peleteve mund të jetë një nga shkaqet e ndotjes së ajrit në qytetin e Shkupit. Ministri i Ekologjisë Naser Nureddini ngriti edhe një herë dyshime rreth cilësisë së tij. Do të analizojmë edhe më shumë cilësinë e peleteve që përdoren në vendin tonë. Duhet të shohim nëse janë apo jo në nivelin e duhur, deklaroi Nureddini. Ndërkohë që shqetësim është ngritur edhe për kontrollin e automjeteve për shkak të nivelit të lartë të shkarkimit të gazrave. Aktualitet. Drejtori i Entit Shtetëror për Statistikë, Apostol Simoski, deklaron se analiza e kryqëzuare të dhënave nuk la hapësirë për manipulime. Sipas tij, kur ke baza serioze të dhënave përmes të cilave kontrollon disa herë të dhënat e mbledhura, mundësia e gabimit praktikisht nuk ekziston. Informacioni i saktë për gjendjen reale të popullsisë do t'i jap shtetit mundësinë për të krijuar politika që mund t'i përgjigjen më mirë nevojave të qytetarëve dhe biznesit. Publikimi i të dhënave do të bëhet radhazi sipas grupeve të dhënave. Grupi i parë të dhënave do të publikohet nesër dhe përfshin të dhëna për popullsinë totale rezidente, totalin e popullsisë jo rezident, gjininë, moshën, përkatësinë etnike, fen, gjuhën anëtare dhe gjuhën e zakonshme të familjes, numrin e banesave të tjerë. Moska pritet të reagojë ndaj vendimit të Ministrisë Jashtme për largimin e 5 diplomatëve rus. Sipas informacioneve të publikuara në media nga ambasada ruse, thuhet se do të jetë një përgjigje e përshtatshme. Edhe më herët, largimi i diplomatëve të ambasadës ruse nga Shkupi është shoqëruar me largimin e diplomatëve maqedonas nga Moska. Një ditë më parë, Ministria e Punëve të Jashtme kumtoi se në hapësirat e saj është ftuar ambasadori rus në vend, Sergei Baznikin, të cilit i dorëzua nota diplomatike, me të cilën 5 të punësuarit në ambasadën e Rusisë janë përmendur si të padëshiruar në vend ose persona non grata. Kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut kërkon nga vendet e Bashkimit Evropian të rishikojnë kursin e zgjerimit. Gjatë fillimit të mbajtur në Bordeaux, një takim me kryetaret e kuvendeve të BE-s, Xhaferi kërkoi adaptim sa më të shpejtë të premtimit evropian për zgjerimin, duke patur parasysh ndryshime drastike aktuale të sigurisë evropiane. Është koha që vizioni juaj për të ardhmen e Europës të kthehet në vepra. Procesi i zgjerimit duhet të vazhdojë me dinamikë më të madhe dhe në kohë sa më të shkurtër të fillojnë negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, apeloi kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut. Gjermania paralajmëron Bashkimin Evropian se çdo pengesë për integrim e bën Ballkanin Perëndimor më vulnerabël ndaj ndikimit të palëve të treta. Kancelari gjerman Olaf Scholz po angazhohet fuqimisht për hapjen sa më shpejt të negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Scholz tha të hënën në Berlin pas një takimi me homologen suedeze Magdalena Andersson,
se të dy janë të mendimi se ka ardhur koha për çeljen e negociatave. Hapi i negociatave aktualisht pengohet nga konflikti mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Rajoni. Kosova kërkon ndihmën e Shqipërisë për të mbrojtur së bashku kundër ndonjë sulmi të mundshëm. Kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme dhe Diaspori i Kosovës, Hakia Bazi, kërkoi kryetares së Komisionit për Politikën e Jashtme të Kuvendit të Shqipërisë, Mimi Kodheli, të jemi të kujdesshëm dhe të mbrojmë së bashku. Kodheli ndodhet në Prishtinë në kuadër të bashkëpunimit parlamentar mes dy vendeve. Zotimi nga të dy komisionet ishte që të bëjmë punën së bashku. Në diskutim kishte brengosje dhe veprime konkrete. Shqipëria është anëtare NATO-s, e Kosova ka KFOR-in. Ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe të mbrojmë së bashku, tha Abazi, ndërsa Kodheli theksoi nevojën e rritjes së kapaciteteve në fushën e sigurisë. Shqipëria konfirmon një rast të ri të përhapjes së gripit të shpendëve. Ministria e Bujqësisë informoi mbi identifikimin e një rasti në Vlorë. Në një deklaratë për shtyp, zëvendës ministrja Ermira Gjeci sqaroi se rasti i ri është identifikuar në fshatin Aliban. Në 24 orët e fundit kemi pasur një rast të ri të konfirmuar nga Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë në qarkun Vlorë, fshati Aliban. Sipas ministrisë, konsumatori shqiptar duhet të ndihet i sigurt se ushqimet në tregun tonë në qendrat e licencuara janë të kontrolluara. Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve vazhdon kontrollet në ferma me drejtim prodhimtari vez, mishi dhe miks në të gjithë territorin e vendit. Zyrtarët thonë se nuk ka asnjë rrezik nga konsumi i mishit dhe vezëve të gatuara me temperaturë më të larta se 70 gradë Celsius, ndërkohë që kërkohet vëmendje në rast se ka dyshime për influencë aviare në ferma apo obore. Hetimi për inceneratorët në Shqipëri vënë në pranga dhe nën zyrtar të lartë dhe të pushtetit vendor. Nga hetimet për inceneratorin e Fierit është kërkuar arrest me burg edhe për Lefter Kokën, ish-ministri i Mjedisit dhe Klodian Zotën, pronari kompanisë që administron inceneratorin e Fierit. Këta të dy kanë marrë dhe masën e dytë arrest me burg, ndërkohë që 7 të tjerë akuzohen zyrtarisht nga prokuroria për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Nga 9 urdhër arreste, 7 janë masa sigurie arrest me burg dhe 2 të tjerë gjendje të lirë. Lefter Koka, Pëllumba Beshi, Azem Shatëri, Florian Muçaj, Klodian Zoto dhe Arens Myrtizani, ndërkohë që 2 gra, Sabina Cenameri, si dhe Etleva Kondi, janë lënë arrest shtëpie. Prokuroria Speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar kërkon nga kuvendi leje për arrestimin e deputetit të Partisë Socialiste, Alqi Blako. Ai akuzohet se ka përfituar rreth 14 milion lek për favorizim të firmës së Klodian Zotos për ndërtimin e inceneratorit. Vendimi i fundit i takon Komisionit të Mandateve që do të lejoj ose jo arrestimin e Blakos. Largimi i mundshëm i tij nga salla e parlamentit pritet të rihap rrugë Pandeli Majkos. SPAK ka sekuestruar dhe banesën e babait të Alqi Blakos me vlerë për rreth 144.000 euro. 10% e vdekjeve në Shqipëri në një vit vinë si pasojë ndotjes aerit. Sipas për llogaritjeve të Bankës Botërore, në një raport mbi pasojat në shëndet dhe ekonomi të ndotjes, në vend u bën jetë rreth 2200 qytetarë në vitin 2019, të cilët janë sa 10% e fataliteteve në total. Ekspertët e mjedisit ndërkohë theksojnë nevojën e kryerjes së matjeve në ajër, të cilat nuk realizohen prej gati një dekade. Në dokumentin e publikuar, Banka Botërore vlerësoi se ndotja e aerit është rreziku kryesor mjedisor në botë për shëndetin dhe shkaku i sëmundshmërisë dhe vdekshmërisë nga sëmundjet ishemike të zemrës, goditje në tru apo kancerit të mushkërive. Bota. Paralajmëron sërish Rusia. Kremlini tha se shtetet që nuk zbatojnë rregullin që të paguajnë me rubla për gazin rus, Rusia do të ndalojë furnizimin e tyre. Duke folur për transmetuesin publik amerikan PBS, zëdhënës i Kremlinit Dmitri Peskov tha se derisa ai nuk e di se çfarë do të ndodhë me ato shtete që refuzojnë të paguajnë rubla, ne do të shohim se çfarë mund të bëhet. Ne nuk mund të bëjmë bamirësi dhe të dërgojmë gaz falas për Europën perëndimore, tha Petkov. Rusia është e gatshme të ulet në bisedime me Ukrainën në Beograd. Ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov, në një intervistë për gazetën ruse Izvestia, tha se vendi i takimit duhet të jetë i pranueshëm për të dyja palët. Është arritur një marrëveshje për takimin e Istanbulit, e cila pasqyron një pikë gjeografike në cilën mundësitë e dyja palëve kanë përkuar, edhe pse e përsërisë sigurisht që do të jemi të gatshëm të shqyrtojmë edhe lokacione të tjera, përfshirë dhe Beogradin, tha Lavrov në një fjalim për media serbe. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.